Në Tiranë më 15 deri më 27 maj 1961 u zhvillua gjyqi kundër një grupi të pandehurish për krime kundër shtetit që ka patur për qëllim rrëzimin e pushtetit popullor me anën e një komploti të koordinuar midis monarko-fashistëve grek, revizionistëve jugoslav dhe flotës së gjashtë. Të fola këtu është bërë një tenxhere me kabuni. Shikose mos i hedhësh një grusht krip brenda se pastaj përgjigjesh ti me kokë. Kostafili, kapiteni i asfalisë greke, ka hyrë disa herë në Shqipëri si diversant dhe me detyrat posaçme nga zbulimi grek dhe amerikan njëkohësisht. Ka sjellë udhëzime dhe ka marrë informata nga krerët e grupit që po gjykohen. Viti 1961. Si e përdori sigurimi i shtetit një spion grek për të goditur elitën e komunitetit çam në Shqipëri? Të shtunën në ABC Story. Donë një herë në 52-shin, dy herë në 53-shin, dy herë në 54-në dhe një herë në 55-në janë dërguar posta nga neve në Greqi, posta të rregullta. Kurse nga Greqia kanë ardhur.